Mr. Server, it looks like the Zoti server thot se pas zgjedhjeve në Shqipëri duhet të respektohen rezultatet dhe të punohet drejt konsolidimit të institucioneve. And the way forward Rruga përpara është me pjesëmarrjen e plotë të opozitës dhe me respektimin e opozitës, por edhe me respektimin e rezultateve të zgjedhjeve dhe përgjegjësive të partisë qeverisëse. Dhe ato përgjegjësi përfshin konsolidimin e institucioneve demokratike, veçanërisht të gjyqësorit të pavarur. Mr. Wilson, Zoti Wilson, zëvendës president në Këshillin e Atlantikut, thot se ka pasur shumë pasiguri në Bruxell dhe Washington për ritmin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kështu që mendoj që ky mandat të jetë një sinjal për qeverinë, por edhe për opozitën se bëhet fjalë për një mandat që i duhet vendit për të lëvizur në disa nga çështjet kryesore, si sundimi i ligjit dhe masat antikorrupsion për të çuar përpara procesin e antarësimit në BE. Zoti Wilson thotë se Shtetet e Bashkuara shpresojnë që ky proces të fillojë në verë. Ai shton se zgjedhjet dërguan dhe sinjalin që njerëzit duan ta shohin opozitën të luajë rolin e saj. Njerëzit duan të shohin demokracinë në funksionim, duan të shohin opozitën të marrë pjesë në demokracinë parlamentare të Shqipërisë dhe të jetë një opozitë aktive brenda parlamentit, mbështetëse interesave të vendit. But working through its democratic institutions. Zoti Server dhe Zoti Wilson thonë se megjithse ka disa probleme, duket se zgjedhjet ishin më të mira se në të kaluarën. Zoti Server është dakord me përfundimet e vëzhguesve të Odirit si për anët pozitive edhe për shqetësimet që ngren ata, sidomos për përdorimin e administratës në shërbim të partisë në pushtet, pasi ai e sheh si një shqetësim që duhet të shmanget edhe në të ardhmen. The abuse of incumbency. Abuzimi me detyrën më duket se është një kritik shumë e thellë dhe ne duhet të shmangim kapjen e shtetit nga forcat politike. Dhe sidomos kur zgjidhet i njëjti kryeministër 3 herë me radhë, ka një tendencë për kapjen e shtetit. Zoti Wilson bie dakord me nevojën për ta shmangur një gjë të tillë. Shqipëria po shqyrtohet me kujdes. Ende nuk ka filluar procesin e pranimit real në Bashkimin Evropian, për shkak të dyshimeve që shumë hartues të politikave në Evropë kishin që kanë lidhje me angazhimin e vendit për sundimin e ligjit. Zoti Server thotë se megjithëse ka pasur përparim në vend, Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të jenë të shqetësuara për probleme si sundimi i ligjit dhe korrupsioni, ashtu si edhe shqiptarët, thotë ai. And I don't ask people to be satisfied. Unë nuk pres nga askush në demokraci që të jetë i kënaqur. Ata duhet kërkojnë nga qeveria e tyre ato që duan. Dhe një nga shqetësimet kryesore të popullit shqiptar tani është korrupsioni dhe sundimi i ligjit si dhe vendet e punës. Zoti Wilson thotë se Shtetet e Bashkuara nuk mbështesin palët, por Shqipërinë. Ai shton se mandati i tretë do të jetë një shans për të fituar besimin e duhur për integrimin. And I think these need to be taken seriously, that there needs to be a process. Është një mandat për ta marrë seriozisht të proces, për të përshpejtuar përpjekjen e Shqipërisë për të hyrë në Bashkimin Evropian dhe për të bashkuar me familjen e vendeve të BE-s, ashtu siç ka hyrë në Aleancën e NATO-s. Tani është koha ta shohim Shqipërinë në atë familje dhe në atë komunitet. Believe that they've got an electoral process that delivers on the will of the people. Të dy analistët bien dakord se angazhimi i shprehur nga Shtetet e Bashkuara ndaj proceseve në Ballkan është një sinjal që Shqipëria dhe vendet e tjera të vazhdojnë në rrugën e reformave të nevojshme dhe demokratizimit. Për zërin e Amerikës, Keida Kostreci, Washington.